Spaj, ju e fillojmë bashkë të pjesë të fundit, do ju lutesha të gjithëve të ishim koncis në këtë pjesë, pasi minutat që na kanë mbetur nuk janë shumë. E mund dot, kjo më ngeli kjo pyetje pa ta bërë, e mund dot Ramën Berisha nëse vjen kryet PD-s? Tani mendoj që është shumë shpejt për të thënë sepse zgjedhjet janë pas 4 vjetësh. Por ditë them një gjë, me që aty po debatoj shumë në studio. Marrim pjesën tjetër. Basha kandidoi për kryeministër. Kishte me vete Metën, Berishën, Mediun dhe një 10 parti tjera. Tani nëse të gjithë këta ikin, Meta, Berisha, Tropoja, Kuksi, Puka, Lezha, si do bëhet Basha kryeministër? A mund të na e thot zoti Mërtiri, domethënë, me Enkeletin dhe me Gazin, me këta dy do bëhet kryeministër? Jo, nuk mendoj kështu. Ta mbaroj, Ermal, se të dëgjova. Po jo, i bëri një pyetje, kështu që... Po, vetëm ta mbaroj analizën time. Pra, unë të them një gjë, që të krijosh parti dhe të kesh 30 vjet jetë partije, gjëja më e rëndësishme janë bastionet. Dhe Partia Demokratike bastionet i kanë veri. Në qoftë se këto bastionet do t'i bien Partisë Demokratike, ajo parti do të shkërmoqet një herë për gjithmonë. Dhe lufta dhe debati, nëse është real, se mund të kemi një film që me datë 12 del Luli jep dorëheqje, edhe thotë dhash nga presioni, justifikohet pa amerikanët e tjerë. Nëse kjo luftë është reale, nga kjo luftë janë të shmitizuar të dy. Pse janë të shmitizuar të dy? Po mirë tani. Si ka mundësi një njeri i cili ka qenë kryeministër, president, ka qenë 30 vite në politikë, ka një intuit politike më të ullët se zonja Topalli, e cila ka 5 vjetë dhe thot Lulzim Basha është besprer. Si ka mundësi ta kuptoj Rudin Hajdari që është besprer më shpejt se Sali Berisha? Si e kuptoj Majlinda Bregu? Si e kuptoj Arbeni Mami? Si e kuptoj Astrid Patozi? Si e kuptuan gjithë ne që Lulzim Basha që besprer dhe Saliu e kuptoj në fund? E ke pyetje për Topallin këtë? Jo, këtu e kam... Sepse Saliu nuk ju do se ke kuptuar fare këtë. Pyetja Sali Berisha nuk ju do të më në PD. Jo se bëri Lulzim Basha, Saliu nuk ju do të më në PD. Juve. Dhe ka mbështetur Lulin, apo e ka përdorur Lulin si dushti, për të larguar juve. Kështu e thjesht. Këtu ka një problem. I bini kot Lulin. është alibi. Si bini do doktorin, i bini Lulin. A ti të shket. Jo, mos është shket, i bini kot, ju e dini shumë mirë. Tjetër. Jo, është shumë mirë, tani, jo, dini... Pyetja është, a kush nga këta mund të ardhëzoj Edi Rama? Mirë, unë mendoj që nga kjo luftë dalin të humbur të dy. Padyshim, të dy do dobësohen. Kush dëmtohet më shumë? Unë mendoj që nga kjo luftë edhe Lulzim Basha del shumë i dëmtuar. Ore, kush e mund Ramën është pyetja, jo edhe kështu dhe ashtu. Një, kush e mund Ramën këta të dy? E Luli, demontimi i Lulit, aty fillon aty mbaron kauza. Asnjëri nga ata dy. Pra Rama në pushtet absolut. Qëllimi Rama, qëllimi Luli. Dgjoj. A e dini çfarë do të thotë të marrë partin dikush? E di. Njeriu jeton vetëm me një anë. Ta shkatroj totalisht atë person. Dhe qëllimi nuk është sot për të rrëzuar Edi Ramën. Ka një mision më afat shkurtër një herë. Pra, misioni i tij është që të shkatrojë Lulzim Bashën, i cili... Po e diskutuam atë pra, e diskutuam. S'pa ju mos akfen fillim të misionit se këtë e diskutuam. Po, kemi ngritur në një etapë tjetër tani. Atë e diskutuam në fillim të emisionit. Kjo është, jemi në fund të emisionit tani. Kështu që në fund të emisionit ne do të themi cilat janë opsionet. 4 vjet janë shumë, qoftë dhe për jetën biologjike Edi Ramës, Sali Berishës, Ilir Metës, gjithë janë shumë 4 vite. Është shumë herët për të thënë se që ndodhë pas 4 vite, se mund të kemi ngjarje tjera. Dakor, abstenim. Të dy dalin të humbur nga kjo histori dhe ju përgjysmohet partia se të shmitizohen me aku. Dëgjoni, akuzat s'kan filluar akoma. S'kan bërë akuza akoma. Kur t'i hapin thesin dhe letrat njëri tjetrit, akuzat kanë filluar, spatëm kosët. Spatëm kosët. Status quo-ja nuk të qonë kur në fitore. Parashikim shumë të shpejt. Deri tani PD-ja ishte në një status quo, në një kenet, në humbje, pas humbjes, pasi ka vrarë votën, ka përjashtuar pjesën më të madhe të kontributorëve, pasi ka mbyllë çdo diskutim dhe
Kjo lëvizje e nxjerr nga status quo-ja, i jep një frymëmarrje, fillon diskutimin, rikthen votën, rikthen forumet dhe sigurisht që kjo është vetëm faza e parë. Pas 11 dhjetorit fillon një fazë tjetër që duhet të çojë. Unë nuk e di çfarë do ndodh, po besoj se do të ndodh në një hapje, në një çadër të madhe ku të përfshin të gjithë element opozitar të Shqipërisë, sepse opozita nuk është vetëm ajo që konsiderohet Partia Demokratike. Opozita është shumë më e gjarë. Nëse ato që do të drejtojnë këtë lëvizje, në këtë fazë të dytë, ja dalin të bindin përmes kartës të antikorrupsionit. Me njerëz të korruptuar nuk fiton pushtet. Me njerëz me çështje penale nuk fiton pushtet. Me njerëz që shiten dhe janë të kapur pisë nuk fushton pushtet. Në qoftë se do jemi në gjendje që të krijojmë një front me një leadership i cili ka eksperiencën, t'jep shpresë, ja vështirëson jetën e Edi Ramës dhe paraqet një skuadër me njerëz pa korruptor, me integritet, sigurisht që e fiton. Atëherë. Jo, si dosh. Jo, kam një pyetje tjetër tani, një parashikim, datën 19 kush drejton, dakor. Për Topallin nuk ka dyshime që fiton Berisha. Kam një objeksion. Jo, për datën 19 e kisha fjalën. Në datën 19 dhjetor. Unë mendoj që nga sallat e portoreve nuk dëgjova një person që thot unë mendoj për një kandidat tjetër. Të gjithë, kur thanë Sali Berisha, me nga ditët tona, ata që ishin të zgjedhur, besnik, fanatik, etc. Pra, nga një parti e arshme, apo nga një pjesë, nga një brim e PD-s, që do zgjedhë Sali Berisha kryetar në mënyrë fanatike, unë nuk pres demokraci të brendshme. Kur nuk do shohim dot demokraci të brendshme, nuk do kemi demokraci të jashtme. Pra, në qoftë se do kemi të jetë pjesë e pushtetit. Pra, unë nuk pash një kandidat në foltore. Ore, ky luri pas ka gjithë të këqijat e botës. Ky këqija ka i të merë. Ore, s'doli një që thot Sali Berishës që ore do kandidohet dhe ky djalë. Dhe ky djalë i ri më është shumë i mirë. O doktor, ti je tani patriarku i madh. Ja ku është ky djalë i ri. Kemi edhe të tjerë, po kjo PD-ja. S'të ka vetëm ty. Nuk ndori. Dhe që do thot që e para që ka regji, shumë të mirë, nuk është ai spontane, sa thot Zëra Topalli, që ajo bën politika atë në vetë, nuk është e spontane, por me gjitha të, në këtu munges spontaniteti, disa detaje dalin. Asnjë njeri nuk ka tendencën minimaliste pluraliste, ke vetëm fanatizëm. Dhe tani, në qoftë se do shkojë PD-ja e re, e 2021-shit apo 2022-shit, do jetë parti fanatike, radikale, udhëhequr nga një personazh sovranist, si doktori, nuk e di se çfarë ndodh. Po i kthe një replikë të vonuar Bushatit, në 98-ën kemi patur një nga kulmet e sovranizmit. Kemi patur marrjen e Ratrizionit, marrjen e kryeministrisë, 2 tanket parkuara ke PD-ja, dhe praktikisht pushteti ishte me të vërtetë i marrë. Paktën Tirana ishte e PD-s. Mbas vrasjes së Majdarit. Çfarë ndodhi? Ndodhi që nuk e njoh askush, pati kërcënime nga ambasada, nga Rruga Elbasanit, nga këto dhe u çfrye gjitha dhe u kthye gjithë situata në zgjedhje të zakonshme demokratike. Që do të thotë, me këtë lloj flamuri radikal sovranist, aq më tepër kur personi që udhëheq këtë ka një problem të hapur, s'pe përsërisim prapë me Washingtonin, ku të të çojë demokratët, dhe përgjigjen tani pjesës tjetër. Si do ta mundej? Rama e ka shumë kollaj. Hap, mbyll, thot, ik shkozit problemet me Amerikën ti, me Blinken, mos u bëjmë me shqiptarët. Ti si e i zoti, si e një gjendje. Këtë po i thot dhe Bash apo se beson njeri më? Këtë po i thot dhe Bash. Ora, ka 3 vjet Lulzim Basha që nuk mundet me shku në SBA, apo kjo s'ka rëndësi. Ka 3 vite Lulzim Basha që nuk mundet me shku në SBA. Ora, antikë dhe Lulzim Basha që ose Zograda, për një gjatë të tjerë. Ose kam me Amerikën situatë, po them kush pyetja është kush fiton me Ramën. Jo, pyetja është kush fiton. Kush e mundet i Ramën, po. Kjo është. Dhe normalisht këto cene kaq të mëdha që ka dhe ky ceni i madh i politikës ndërkombëtare, raporti me ndërkombëtar. Në qoftë se do dalim nga NATO,
ose nuk do luftoj për... Këto janë spekulimet që nuk mahen. Sepse Berisha futi NATO, Berisha bani liberalizimin e vizave, mante shtatën për 4 vite ka marrë 42.1%. Regjizori NATO Ka 3 mandate që rrinë në opozitë dhe shumë i knaqur sepse don karrierën e para 2 javësh puthej me Dodikun atje. Dodiku është terrorist. Shkon Edi Rama thot me taku Hillary Clinton. Me Dodikun. Hillary Clinton ka ardhur ishte sekretare. Parimet e perandorisë. Që nuk njeh Po krasoj parimet e perandorisë. Dhe ai do ta fusi në kurth geopolitik Dodikun. Nuk mbrohet. Po nuk është Berisha e krahasueshëm. Jo, nuk kam Berisha s'ka bërë me punën e njerëzimit. Asun s'po krahasoj Berishën me Dodikun. Berisha me Dodikun është i futesh një thik tjetër Berishës. Unë po të them që paraqitja e diplomacisë amerikane si një gjë qellore që flet me parime të ndritura. Shumë toksore. Po Shqipëria ka nevojë si oksigeni për atë. More ti opozitën të njeh ty, e mori tjetri njeh tjetrin. Të vjedhë Tirana, jam në fund. Vjedhë Tirana, njeh Tiranën ai. Jam në fund. Një nga njohësit më të mirë Shqipërisë të përgjithësisë franceze. E pe Macronin çfarë bërim? Aja prishën kontratën me Australinë. Çfarë bëri? Bërin çiksi pipi, pastaj fajtuan puth prap. Ku shkoi? Jo, a do të rrojë presidenti i Francës? Nga debati me Amerikën se i mori kontratën e Shqipërisë. Se më sjell Macronin më po deshë dalë ndërkombëtare, më çon talibanët. Macroni si Basha. Si shkoi presidenti amerikan i shkoi në Paris. I mori 30-40 miliardë dollar në zyrën e tizave në presidenti amerikan. Është çopu nuk është. Armatimes që shiti Australisë, ja grisi kontratën me Francën, u bë me kontratën me Amerikën, bëri 2-3 javë. Totalisht në linjën time. Prego pra, dhe sovranizmi Macronit baroj. Jo nuk marrë si Zotrinj, presidenca në zyrën e Macron. Zotrinj, atëherë, okej, provokimi i shenjtë për Francën dhe krahasimi me Dodikun, qëndrojnë apo nuk qëndrojnë, mund të jenë temë një debati tjetër. Unë nuk kam minuta për ta bërë atë. Që ka qenë në shpallur në listën e zezë. A ishte kështu apo nuk ishte? Nuk kam për debat. Bushat, datën 19 janë herojt ato. Janë heroj të luftës, bashkëpunëtorët më të majtë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Parashikimi im është Sali Berisha bën kuvend në 11. Lulzim Basha bën kuvend në 18. Në bindjen time mazhorancën nga ato që po shoh e ka Sali Berisha. Por Vulën dhe Selin do t'i mbaj Lulzim Basha, sepse gjykatat e Ramës do t'ja japin atij Vulën dhe Selin. Lulzim Basha ka bërë zgjedhjen që të ketë aleat Ramën. Sali Berisha ka bërë zgjedhjen që të ketë kundërshtare Edi Ramën. Dhe në këtë gjë, ku çdo gjë, edhe tenderat, edhe lekët, i ndan Edi Rama do japi Bashës. Okej, ky është parashikimi i Bushatit, do të vitet gjithë, Zhej? Unë mendoj që realitetit e kalon çdo fantazi. Dhe të parashikosh të ardhmen është fantazi. Prandaj nuk duhet të konkurrojmë me realitetin se bëjmë çfarë. Okej. Mërtiri? Unë mendoj që do ketë një kongres me shumë njerëz, të cilët nuk do të mund t'i verifikojmë dot, qofse ata nuk do bëjnë transparencë në të dyja palët. Dhe në fund fare, nëse do ketë shumë njerëz tek njëri dhe shumë njerëz tek tjetri, këtu Berisha është i dizavantazhuar. Dhe prandaj Berisha gjatë gjithë kësaj kohe po luan dhe po lufton fort që kongresi datës 18 mos ketë njerëz. Atëherë, më jepni parashikimi një analizë. Se pa të mundësi. Parashikimi është ky. Parashikimi çfarë do të sipas teje? Për mua do ketë tek të dyja dhe duke pasur tek të dyja, ai që është në front është i avantazhuar, sepse që ti t'ja marr fronit duhet t'ja rrëzosh atij pjesën që ka. Pastaj se si do reagoj Berisha, unë këtë nuk e di, mund të ketë dhe përleshje, nuk e di, ose ndoshta do ketë njerëz që do tentojnë të hyjnë dhe në kongres, se kjo pastaj, po unë besoj që do ishte vetvrasje për Berishën nëse do ta bënte këtë. Fund fare, kjo gjë do shfryhet gradualisht, kështu e shoh. Pastaj në fund mendoj që mund të ketë një forcë tre politike nga zoti Berisha. Kjo është koncepti. E konceptojnë karrigën e kryetarit me përleshje. Në fakt, Berisha po tregon një gjë shumë interesante. Në 97-ën, edhe për gabimet e tij, Erzuna Mellon do u kthye me vot. Kësaj radhe këto kanë shpresu se do i shkoshin disa militant, do e nxjerrshin nga zyra dhe do delegjitimohej Sali Berisha. Sali Berishën e
e përjashtoj nga grupi në mënyrë të paligjshme, antistatuore, po ky ja mori partinë dhe po ja merr partinë me votë. Faktikisht Lulzim Basha nuk ka ma partinë demokratike. Dhe kur e them ketë, nuk e them duke pas parasysh pamjet e Lulit në degën e Durrësit, po nuk ishte asnjë njeri, që është realitet. Dhe nuk po e them ketë se nuk mundet me dalë me taku asnjë seksion dhe nuk del dot nga shkallët e zyrës së tij. E vërteta është, përveç asaj që shohim në foltore, janë shifra, numra, emra, qindra, mira, antarësia. Por juve s'ka datë 18 fare, Luli nuk ka ma parti. Luli ka humbur shtrinë e tij, përveç se ka humbur të gjitha zgjedhjet. Kështu që i do ketë 11 dhjetori me një kusht. Majoranca që merr vendime. Momentin që partia Lulit me 11 dhjetor. Në qoftë se ka dhe Berisha e demonstron, e verifikon. Majorancën me 11 dhjetor nuk ka më 18 dhjetor. Dhe pastaj fillon procesi i një fazë. Sepse do ta përjashtoni Bashën? 11 dhjetori është mocion mosbesimit ndaj Lulzim Bashës. Përjashtohet. Mocion mosbesimi rrezon Lulzim Bashën. Pastaj fillon procesi, një proces i hapjes, SPD-s, i rishikimit të vlerave, po pastaj do jetë një diskutim tjetër. Sepse e tham pak edhe në marrin meritat posaçme ata që rezistuan gjykata, Lulit. sepse nuk do ta pranojë Luli, nuk do ta nisë nga e para, po ju keni një version për këtë, nëse vetëm majoranca vendos në jetën politike. Po nuk të riqet pra, ka nuk ndërtohen qeveri me vendime gjyqësore. Nuk ndërtohen leadershipe me vendime gjyqësore, as me vull, as me vrau, as me brau. As me përleshje. Me majorancë, vetëm me majorancë, vetëm me votë dhe vetëm me majorancë duke bërë transparencë. Dy mënyra tha më parë, hu apo gjykatë, duhet zgjedhësh njërën tani në fund. Tani, unë zgjedh që Kongresi i dytë i 18 dhjetorit do të prishet. Je në të njëjtin mendim me Topallin, po? Po, do të prishet për shkak sepse Berisha do të marrë pjesë, po delegatët e 11 dhjetorit do të shkojnë dhe në 18 dhjetor dhe do ketë një përplasje të delegatëve të dy palëve, gjë që do shkaktoj një kaos total në Kongresin e 18 dhjetorit të Lulzim Bashës dhe parashikoj që mëngjesin e datës 19 do kemi një parti demokratike të rrethuar me polici dhe tentativat nga grupi tjetër për ta marrë zyrat. Po do të thonë, do ne po i demoralizojmë shqiptarët që të jenë demokratë të shkojnë për Kongresin e 18-të. Është shumë, është pak kështu si në 19 janë të spitali traumës, gjitha. Do ketë punë shumë. Unë po parashikoj çfarë di dhe çfarë kemi dhe drejtoresh të reja aty, të? Jo çfarë dëshiroj. Faleminderit Spaiu. Gjithsesi countdowni ka filluar, 9 ditë nga data 11, 16 nga data 18.